Faleminderit. Të krahasosh shumë fakt butrin thënë me Londra të liçeni është një nivel shumë mediokër krahasimi nëse. Që t'jemi të qartë në fund të kësaj interpelance. Ministri a vetë pranon që plani menaxhimit është bërë integruar, duke pasur parasysh dhe parkun kombëtar dhe qytetin antik. Atëherë, si shpjegohet që plani menaxhimit bëhet integruar dhe menaxhimi jepet i ndarë, jepet vetëm qyteti antik? Si shpjegohet që nga koncepti që duhet jenë bashkë dhe ka një plan menaxhimit bashkuar, ne edhe hapim menaxhimin një fondacioni privat, vetëm për qytetin antik dhe jo në mënyrë të integruar si që ishte plani menaxhimit? Miratimi në parlament, zonja ministre, nuk do të thotë që nuk është klientelist dhe nuk do të thotë që nuk është ligj me porosi. Transparency International thotë, në Shqipëri, korrupsioni bëhet me ligj. Dhe janë ato që quen ligje speciale, ligje me porosi. Edhe ligjin e teatrit, zonja ministre, ju e sollët dhe miratuat në parlament, ligjin special fusha, që ja urrëzoi gjykata kushtetuse. Të njëjtin fat do të ketë edhe ky ligj i koncensionit Butrintit. Do t'ja urrëzoj gjykata kushtetuese, sepse jeni duke bërë një ligj që nuk është në mbrojtje të interesit publik. Jeni duke bërë një ligj që trashëgiminë kulturore ju e trajtoni si mall tregtar, zonja ministre. Ju thoni që drejtori ekzekutiv është e hapur thirrja. Ndërkohë që unë s'ju pyta fare për drejtori ekzekutiv, sepse është bordi ai që merr vendimet për fondacionin. Dhe drejtori ekzekutiv është thjesht menaxheri i radhës. Bordin ju e keni vendosur dhe e keni paracaktuar. Dhe thirrje për bordin se kush do të përfaqësonte shtetin shqiptar, që keni vënë që e përfaqëson ka një studius anglez shtetin shqiptar, për atë ju duhet kishit bërë thirrje të hapur për arkeologët shqiptar. Si ka mundësi që del Akademia e Shkencave dhe thot, unë nuk di asgjë, unë nuk jam pyetur, unë e mora vesh për këtë projekt nga mediat, mbasi u bë publike afera në parlament. Ju duket institucioni pa rëndësishëm juve, Akademia e Shkencave, ju duket më i rëndësishëm një fondacion privat, ju duket më të rëndësishëm punojësit e ministrisë tuaj që i keni pyetur, jo pra duhet pyesin Akademinë e Shkencave, duhet pyesin ata arkeologë që kanë gërmuar, që kanë shkruar për Butrintin dhe që duhet ishin burim reference kur ju bënit planit i menaxhimit dhe kur ndërtonit fondacione për Butrintin. Por sigurisht që historia do të na gjykoj dhe sigurisht që kjo do të jetë një betejë e fituar në gjykatën kushtetuese, sepse do të jetë një betejë e fituar jo vetëm për mua, jo vetëm për opozitën, jo vetëm për ne që kemi qenë kundër, por për ju, për të shpëtuar fytyrën edhe ministrisë tuaj dhe fëmijët tuaj të kenë mundësi që të gëzojnë një pasuri kulturore të shtetit shqiptar. Faleminderit.